Tre puse nafte kanë shpërthyer në Marinë të Fierit, ku punon kompania kanadeze Bankers Petroleum. Jeta e qindra banorve të kse zone është në rrezik si pasojë rrjedhjes së gazit, ndërkohë që të irrituar, ato nuk planojnë të largohen nga shtëpitë e tyre. Ujrat nëntoksore depërtuan në shtëpitë e banorve, ndërsa dëmet janë të konsiderueshme. Po ta shikoni, është gjendje alarmante, vetë situatën e shikoni, do marrin të gjithë fshatin. Tani ka shpërthyrë disa vrima, dëmën, se që janë se shpërthim vukanesh, në shpërthim i gazit, se që ka, atë mund të adinë specialistët janë. Vim firmat e qpojnë, edhe marrin atë vlerë leku gjashu në nënkurrisë të popullit, edhe neve na si mas nuk na merret për neve. Kjo ka ndodhur. Kjo shtëpi është prishur komplet brenda, shpërthimet kanë dalë vend e pa vend, e ke parasysh mbrapa shtëpisë ndaj këtij para shtëpisë, ke parasysh shtëpi është prishur komplet, po vazhdon akoma. Kjo situatë ka bërë që ministri i energjetikës Damian Qiknuri të shkojë në fshatin Marinës për të parë nga afër situatën. Gjithashtu raportohet se është ndërprer edhe mësimi në shkollën e fshatit, e cila ndodhet shumë pranë zonës së shpërthimit.